organizimin e degës Partisë Demokratike, dega Fier dhe më gjerë në Bas Qarku, ku degë të tjera do thoja që janë akoma dhe më mirë nga dega Partisë Demokratike Fier. Unë mendoj dhe, jo vetë mendoj, po jam i sigurt që Qarku i Fierit do të kemi 7 deputet. Ky është një premtim yni, ky është një zotim yni, kjo është një fjalë që ne do ta mbajmë. Në 25 qershor nga Qarku i Fierit ne do të përfaqësohemi me 7 deputet të djathtës dhe Partia Demokratike.